sa i përket dy pikshave të shënuan në një ndeshje. Top 5-shit i prin Nigel Johnson i 5, i cili me 1 mars ndaj Golden Eagle Lillit realizoi 14 dy piksha nga 18 tentime, ndërsa pas ti vjen Tamas Brus i Lipjanit me po ashtu 14 dyshe, por nga 23 tentime. Ai këte e bëri kundër Rahovecit me 18 janar. Në pozitën e tretë është Besnik Azemi Trepqës, që ka shënuar 13 dyshe nga 18 tentime në duel me Lipjanin me 6 nëntor 2019. I katërti është Farali Hoxhiqi Sigal Prishtinës me 13 dy piksha nga 20 tentime të realizuara kundër Ponte Prizrenit me 16 nëntor. Top 5-shën e përmbyll Devon Jenkins me po ashtu 13 dyshe të shënuara por nga 22 tentime, kur ekipi i tij u përball me Feroniklin me 27 tetor.